Zoti Dumani m'u përgjigj që nuk e njeh çështjen “Aruba”. Të gjitha mediat ndërkombëtare po flasin për përgjimet e antimafies italiane, për çështjen “Aruba”. Pas atij takimi, Kryeministri me firmën e tij ka bërë realitet angazhimet e ndërmarra përmes lëshimit të lejeve për investime, që synonin pastrimet e parave. Si ka mundësi që SPAK-u nuk verifikon rolin e Kryeministrit në skemën e pastrimit të parave të karteleve dhe thotë që nuk e njeh si çështje? Kjo pra është kapja e drejtësisë dhe zoti Dumani që nuk guxon të veprojë ndaj ministrave, dhe aq më pak kur përmendet Kryeministri. Faleminderit! Faleminderit! Zoti Këlliçi. Zoti Kryetar, do të doja që drejtuesi i Prokurorisë së Posaçme të qëndronte në Kuvend për të dëgjuar edhe komentet e deputetëve të opozitës. E përmendi disa herë çështjen e afateve procedurale dhe, meqë e ka merak çështjen e afateve procedurale, ia rikujtojmë që dosja e inceneratorit të Tiranës ka tejkaluar tashmë vitin e pestë të hetimeve paraprake, meqë flasim për afate procedurale. Është një precedent i tmerrshëm i kapjes së Prokurorisë së Posaçme dhe moshetimit të kësaj çështjeje, që është një çështje korruptive e gjithëpranuar botërisht tashmë, e cila ka një kleçkë, ka këtë dokument, bonusin 8% të pikëve, të firmosur nga kryeministri piktor Edi Rama, një ndër të paktat firma që ka firmosur vetë Edi Rama, ku i ka hapur rrugën këtij koncesioni në një moment që kompania që fitoi kontratën nuk ekzistonte. Kjo është arsyeja pse nuk hetohet kjo dosje dhe kjo është arsyeja pse luhet me afate procedurale. E ndërkohë, për afate procedurale, është një tender sot në KESH që po zhvillohet për blerje transformatorësh, që nëse këta shkojnë dhe e hetojnë ditën e sotme, ta nisin kryesisht këtë hetim që unë po ju them, do të zbulojnë që ai tender me një vlerë prej 700 mijë euro, nëse shkon një qytetar i zakonshëm për të blerë transformatorët me çmim tregu, i blen me 1/10-ën, me vetëm 70 mijë euro. Ndërkohë, u përmendën këtu fondet e IPARD-it dhe raporti i OLAF-it, mjafton t'i kujtojmë se këtë vit shteti grek nxori raportin e OLAF-it dhe arrestoi 37 zyrtarë, ndërkohë në shtetin shqiptar ka 2 vjet që ka dalë ky raport dhe nuk lëviz as majën e gishtit Prokuroria e Posaçme. E sa për të folur për task forcën e SPAK-ut, është dështimi dhe jo vetëm dështim, por është alibia e masakrës elektorale të 11 majit. U përdor task forca e SPAK-ut, e cila mua personalisht, si drejtues politik, nuk më është përgjigjur në telefon publikisht para mediave, i kam telefonuar dhe nuk funksiononte linja e gjelbër. Të gjitha të tjerat mbeten po në kuadrin e çështjeve që janë në hetim, pyetje pa përgjigje dhe thjesht faktohet ajo që ne kemi kohë që themi, që ky organ është kthyer në pushkë goditëse ndaj kundërshtarit politik të Edi Ramës. Faleminderit! Faleminderit, zoti Këlliçi! Zoti Blushi. Në fakt, nuk pata asnjë surprizë nga përgjigjet e cunguara të drejtuesit të SPAK-ut, sepse qëllimisht edhe leximi i pyetjeve ishte i cunguar. Në fakt, ne sot dëgjuam jo një drejtues prokurorie, por një patronazhist në krye të një strukture, e cila ka pasur dhe ka vetëm një qëllim: jo të ndëshkojë korrupsionin, jo të ndëshkojë krimin, por vetëm të godasë pluralizmin politik. Është bërë gati më shumë se një vit që presidenti i Partisë së Lirisë, ish-kryetari i këtij Kuvendi, ish-Presidenti i Republikës, ish-Kryeministri, ndodhet në izolim ekstrem, i rrëmbyer në mënyrë kriminale për llogari të Edi Ramës dhe qëndron në izolim ekstrem politik, pa asnjë fakt dhe pa asnjë provë penale. Meqenëse drejtuesi i SPAK-ut na sfidoi sot të gjithëve, duke na kujtuar se prova është vija e kuqe mbi të cilën udhëhiqet ky institucion, unë po përsëris dhe po i ripublikoj dy dokumente, që ia tregova edhe në Komisionin e Ligjeve. Është firma e Edi Ramës, që i dha 8% bonusit kompanisë së inceneratorëve, kur kompania nuk ekzistonte as në letër. Hetim i thelluar, ka nevojë për hetim të thelluar kjo shkresë. Dhe firma e Erion Veliajt, i cili ka zhytur për 30 vjet në borxh qytetarët e Tiranës për një shërbim që nuk kryhet. Ndaj, për të cituar edhe zotin Meta, të besosh në sinqeritetin e Dumanit është njësoj si të besosh se inceneratori i Tiranës ekziston. Faleminderit! Faleminderit! Zoti Baçi. Zoti Luan Baçi. Po, po. Në këto dy minuta do doja ta shfrytëzoja në fakt Patjetër vjen nga për dy pyetje të fundit që zoti Dumani i ngatërroi prapë aty për t'u përgjigjur, por nuk ndërhyra në moment çështje etike, se do të dukej sikur e bënim qëllimisht, ku i adresoja pyetje për rastet e presioneve që kanë pasur komisionerët e Partisë Demokratike një ditë përpara zgjedhjeve datës 11 maj dhe një pjesë e tyre janë larguar pa dhënë arsye, nuk janë paraqitur dhe jemi vënë në vështirësi për të gjetur komisionerët dhe doja të dija a ka pasur informacion nga task forca e tij dhe a ka hetim në këto raste, si dhe për emërimet pa kriter në shkelje të ligjit që janë bërë në Albpetrol, në bashki dhe në shumë institucione të tjera para fushatës dhe duke shfrytëzuar akoma këto minuta të vlefshme që na jepni ju zoti kryetar, do të bëja edhe një denoncim tjetër që e kam bërë në datën 11 maj, ditën e zgjedhjeve, ku në qendrën e votimit 31-34 fraksion 1, kur i është hapur kutia e votimit, janë gjetur 47 fletë votimi, kur në proces verbal kanë ekzistuar 547 fletë votimi. Dhe këto 47 fletë votimi janë vënë në dispozicion të qendrës votimit, me një urdhër të KQZ-s janë marrë 150 fletë votimi nga kuti tjetër votimi, nga kutia e votimit në mos gaboj 31-34 fraksion 1 dhe 31-35 fraksion 00 dhe janë bashkangjitur dy kutisë së parë që ka 47 fletë votimi. I bëj thirrje zoti Dumani dhe prokurorisë posaçme, besoj se stafi që është duhet t'ia transmetoj, që të filloj hetimet për këtë kuti votimi që ka ardhur me 500 fletë votimi mangët dhe nuk kanë filluar hetim për të. Ku kanë përfunduar 500 fletë e votimit? Ekzistojnë proces verbale të firmosura nga komisionerët e Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste për këtë kuti votimi. Faleminderit. Faleminderit zoti Baçi, zoti Shehaj, zoti Agron Shehaj. Faleminderit zoti kryetar. Ky parlament që në 35 vjet ka larguar pothuajse gjysmën e popullsisë, që pronat shqiptarëve nuk ua ktheu. Të rinjtë vazhdojnë e ikin si në 91-shin, sot gjeti fajtorin e gjithçkaje. Dumanin. Dumani na paska qenë fajtori dhe ne këtu i bëmë një gjyq. Një pjesë e parlamentit hesht sepse ka marrë urdhrin politik ta qepi, dhe pjesa tjetër mendon se fatkeqësia e këtij vendit është Dumani. Kjo nuk na nderon, nuk nderon këtë parlament. Sigurisht do të kishim dashur që kryeministri më i korruptuar që ka patur ndonjëherë Shqipëria të dilte para drejtësisë. Por nuk mund mos të shohim që në 3 vitet e fundit Dumani ka bërë më shumë se ç'ka bërë drejtësia në 35 vitet e fundit. Më thoni kur ka ndodhur që dy zëvendës kryeministra, dy të fundit, të dilnin para drejtësisë, njëri në arrati, tjetra rrezikon të arrestohet shumë shpejt. Kur ka ndodhur që numri 2 i kryeministrit në pushtet të shkojë në burg? Kur ka ndodhur? Jemi të pakënaqur, do donim më shumë. Po. Kritikat duhen bërë, po ka një masë, ama, se ndryshe duket sikur po bëjmë një parodi. Kush na sheh nga jashtë dhe dëgjon, thotë këta janë çmendur. Këta janë çmendur. Pse Dumani na qen nga problemi i këtij vendi? Dumani po i vjedh shqiptarët? Dumani po vjedh popullin më të varfër në Europë? Kjo është qesharake. Faleminderit zoti kryetar. Faleminderit zoti Shehaj, zoti Redi Muçi. Faleminderit zoti kryetar. Në fakt pyetja ime drejtuar zotit Dumani që lidhet